thënie romantike për të dashurin, thënie për nënën, familjen, shoqërinë, manuale për të lexuar fatin dhe shenjat e horoskopit, libra për të pasur një natë gjatë pasioni, manuali i famshëm i Kamasutrës e deri te karti i luftës i Sunzus. Të gjitha këto vijnë nëpër masa të vogla si libra dhurat me dizajn dhe ambalazhime që i bëjnë vërtet të këndshme këto mini libra. Për masat e tyre variojnë që nga madhësia e një kutie shkrepseje deri në madhësi të tjera në bazë të librit dhe konceptit të tij. Libra dhurat mund të quajnë vërtet një risi për vitet e fundit, sa i takon tregut shqiptar. Më tepër për botën e këtyre librave dhurat tregon menaxherja e librarisë Adrion në European Trade Center, Mariana Misha. Tek Adrioni do të gjesh pikërisht atë pjesë libri dhurat që fillon që nga madhësitë më të vogla tek të librit deri në madhësitë më të mëdha. Librat me dedikime, me shprehje të ndryshme, për shembull librat për maman, shprehje të thona për maman në të gjithë botën. Atëherë janë të mbledhura në një libër që është libri i shprehjeve për maman, e njëjta gjë për babain, për motrën, për bashkëshortin, bashkëshorten, për një mik të cilit ti do t'i japësh momente lumturie, ti do t'i japësh momente besimi, në qoftë se ai mik është në një vështirësi. Atëherë dhurata më e bukur është ai të ketë një libër në dorë dhe të lexojë dhe vërtet të besojë tek vetja e vet. Menaxherja e Adrionit të C i sheh këto libra si dhuratën perfekte që dikush mund t'i bëjë një miku, nënës, të dashurës apo kujdo tjetër, pasi gama e tyre është mjaft e gjerë, gjen diçka për çdo rast dhe çdo njeri, dhe çmimet janë modeste në krahasim me dhuratat e tjera. Pasionet e ndryshme, për shembull, pasionet për artin e luftës, pasionet e seksit, duke filluar librat e vegjël të Kamasutrës, pasionet e kuzhinës, ku ti ke një kit seti të vogël për të bërë një fonde në shtëpi, ose gurët e nxehtë për të bërë një masazh në shtëpi, ose për të mbjellur një bonsai të vogël fëmia tënd. Kemi për të gjitha llojet e pasionit dhe ato që thash, të doja që kenë një variacion shumë të madh për 365 ditë të vitit, për të gjitha llojet e eventeve, dasmat, eventet ditëlindjet, lindjet e fëmijëve, të gjitha llojet e dhuratave dhe brenda një çmimi që është vërtet simbolik. Gjithashtu gift books vijnë dhe në formë kalendarësh ku për çdo ditë të vitit mund të gjesh një thënie e cila të jep frymëzim apo optimizëm për jetën, ose një aforizëm të bukur mbi miqësinë, dashurinë, vëllain e motrën, prindrit e tjerë. Po kështu një ser librash dhurat vijnë për dasmat, mënyrën e organizimit të tyre, kuzhinën, kafshët, sportet dhe mjaft interesa të ndryshme në fushat e artit dhe kulturës.